Të dashur, miq, zonja e zotni, bashkëqytetar, banor të familjeve të Postribës dhe Marë Shkodrës, deputet, kryetari i Partisë Demokratike të Shkodrës, të zgjallur vendor, administrator të administratës publike, të ftuar që vini nga Tirana, përfaqësues të shtresave të familjeve të persekutuara, jo vetëm në kryengritjen e parë antikomuniste, por përgjatë 45 viteve të sistemit komunist në Shqipëri, mirë se keni ardhur. Kryengritja antikomuniste e Postribës, e para në Europën e linjes, që kishte rënë në pushtimin komunist, 74 vjet më parë ishte sinjali një rezistence të pandërprerë të shqiptarëve kundër bishës së kuqe. Çdo provjetor i shton vlerat dhe forcon mesazhin që kjo kryengritje na përcjell edhe sot. Kush të doj e kush të mundet. Përballë kemi bijtë e nipat, ashtu sikurse 74 vjet më parë kishim etrit e tyre. Në mes të Europës prej 7 vitesh po bëjnë çdo përpjekje të rikthejnë pushtetin një partijak, diktaturën. Është detyra jonë, para kombit, para fëmijëve tanë, të mbyllim rrugën një herë mirë çdo tentative. Të gjitha atyre që duan të na rikthejnë në periudhën më të errët që ka kaluar vendi jonë. Sot ne përkulemi me respekt e mirënjohje para kontributit të çmuar që burra dhe gra, të rinj të reja, Postribak, Shkodran, Malsor dhanë 74 vjet më parë me pjesëmarrjen e mbështetjen e kryengritjes antikomuniste të Postribës. Në këtë vend, si çdo vit, do të ishim mbledhur me mijëra qytetar. Por situata aktuale që po kalon vendi na detyron të jemi të kujdesshëm për të ruajtur pikë së pari shëndetin ton dhe të gjithë të tjerëve. Por asnjë pandemi, asnjë virus nuk do të mund të na ndalonte të përkujtojmë të nderojmë heronjtë e martirët e kryengritjes antikomuniste të Postribës. I përjetshëm qoftë kujtimi i tyre. Lavdi kontributit dhe sakrificës së tyre për Shkodrën, për Shqipërinë edhe për shqiptarët. Duke qenë një ceremoni përkujtimore, kemi gjykuar që të jemi kujdesshëm me njëri tjetrin. Janë shpërndar maskat për të gjithë, do t'ju lutesha që të gjithë i vendosnin. E në këtë përkujtimore, do të mundohemi që të jemi fjalë kursyer, jo për shkak se të asaj çfarë ne nuk mund të themi, ne duam të themi shumë, por për shkak të kujdesit që do të duhet të kemi për njëri tjetrin. Unë kam rastin të ftoj për të përshëndetur zotin Enkelejda Libeaj, vjen sot si përfaqësues i Partisë Demokratike të Shqipërisë në Shkodër për të përshëndetur ceremoninë e përkujtimit. Faleminderit kryetaria e bashkisë, zonja Ademi, të nderuar qytetar, familjar të atyre burrave të cilët për herë të parë sapo komunizmi vuri thetrën e vet këtë vend, patën thjellësinë, patën qartësinë për të kuptuar të zezën që do të mbinte në këtë vend. Nderuar përfaqësues shoqatës antikomuniste për ndjekurin politik, i nderuar kryetari i Partisë Demokratike Dega Shkodër, koleg përfaqësues të kryesisë së Partisë Demokratike, ish deputet. Kjo sot për mua është një nga evenimentet më të rëndësishme në pelegrinazhin e madh që kemi ndjekur bashkë me degët e Partisë Demokratike dhe kudo me përfaqësuesit e shoqatës antikomuniste, dhe ka një vlerë të shumëfisht. Ka një vlerë të shumëfisht sepse jo thjesht dhe vetëm ishte ndër të parat kryengritje kundër farës komuniste. U paraprin në fakt në 45-ën nga rezistenca, kryengritja e Kelmendit, Koplikut, Anës Malit, Bërdicës. Por kjo e Postribakëve, shtator të 46-ës, ndryshe nga të gjitha evenimentet e tjera në atë kohë,
kishte një veçanti. Për herë të parë, burrat e këtij vendi patën qartësinë politike në atë kohë për të kuptuar rreth e zeza që po mbinin në këtë vend. E lidhën bes dhe qitën pushk ndaj farës më të keqe që i solli të këqijat këtij vendi. Kjo është veçoria më e madhe e asaj kryengritje, kjo është veçoria më e madhe e këtyre burrave, për të cilët secili prej jush, secili prej nesh do duhet të ndihet dhe të jetë krenar. Ka qenë e para kryengritje kundër komunizmit e strukturuar, fatkeqësisht ka ngelur e tillë deri ditën e sotme. E përfshi këtu edhe periudhën e 90-s. E nëse ata burra qitën pushk, ne, pasardhësit e tyre, qytetarët e këtij vendi, antikomunistët ngjen, kanë për detyrë qesin pen, sidomos në këtë situatë aktuale, ku e shkuara gjithmonë më tepër është përpjekur që të mbulohet, që të mshihet, që të mos figuroj së paku një flet në historinë e këtij vendi. E do të ishte fleta më e ndritur. Sikur më parë, si në asnjë vend tjetër të Europës, ishte këtu në Shkodër, në Postrib, kryengritja e parë antikomuniste. 10 vjet më parë se revolucioni hungarez i 56-s. Ky pra është virtyti i këtyre njerëzve. Kush të doj e kush të mund. Ata deshën e ata mundën. Detyra jonë është që sfida jonë, në fakt, është që kujtesën ta risjellim edhe një herë. Spaku atë mëkat të shoqërisë shqiptare, të mos pasjes së pendesës, do duhet ta sfidojmë. Duke qenë dinjitoz, duke qenë të qartë, duke qenë të kthjellët, në mënyrë që eshtrat e atyre njerëzve, të cilët patën atë kthjellësi politike, atë zemërgjerësi njerëzore, për të kuptuar që në kryet herës se çfarë do të ndodhte në këtë vend, të cilët të gjithë e hoqëm në lëkurën tonë, do duhet të ndihen të qetë. Kjo është detyra jonë. Ti kujtojmë, ti respektojmë, dhe është detyrë jo e lehtë. Është detyrë jo e lehtë, sidomos në këtë periudhë aktuale. Ku kushdo e kupton në familjen e vet, në shtëpinë e vet, në komunitetin e vet, se sot ajo çfarë po ndodh nuk është gjë tjetër veç se një ringjallje agresive e simptomës komuniste. Mungesa e lirisë, mungesa e shpresës, mos respekti ndaj individit, lufta, terrori, dhuna, brenga e madhe që ndjejmë sot, në 2020. Kjo pra është sfida që kemi, po ndoshta është edhe fati ynë i madh. Sepse vetëm në të tilla situata, të presionit, të tensionit, të sfidës së karakterit, të sfidës së psikologjisë së një vendi, të një komuniteti, këtu do duhet të nxjerrim në pa fisnikrin ton. Në qoftë se kemi trashëguar nga këta burra, dhe unë besoj që e kemi trashëguar dhe kemi treguar, ndoshta kjo periudhë 30 vjeçare, tallazet e lirisë të demokracisë na hodhën nga një qoshe në tjetrën, ndoshta humbëm pak busullën e vlerave morale që këta njerëz mbartnin, e për cilën dhanë dhe jetën në atë kohë. Po sot ka ardhur koha për t'i rikujtuar, e mbi gjitha për t'u frymëzuar. Kjo është sfida që kemi, të gjithë bashku. E u kam shpresën që jo thjesht dhe vetëm për këtë ceremoni, e cilën do doja t'ju falenderoja të gjithëve. E bashkë me të, do doja të falenderoja, pse jo, edhe kryetarin e Partisë Demokratike që më besoj të sjellte këtu për shëndetjen e tij, pra jo vetëm ky moment pelegrinazhi për ta kthyer në një kulturë jo thjesht politike, jo thjesht të Partisë Demokratike, por të shoqërisë shqiptare, të jetë guri i parë për të kthyer edhe një herë fletën e historisë. Shqipëria nga perëndimi, Shqipëria nga e mbara, Shqipëria antikomuniste. Kjo është ajo se çfarë kemi ne si sfidë. Qoftë i paharruar kujtimi i atyre burrave. Zoti
na ndriçoft mendjen e na mbusht zemrën për të arritur amanetit tyre dhe misionit tonë. Shumë faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, e nderuar zoja kryetare e bashkisë, zoti Alibeja, zoti Qika, zoti Tomor Alizoti. Në emër të Partisë Demokratike ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen. Jemi mbledhur këtu sot për të nderuar e kujtuar 74 vjetorin e kryengritjes së Postribës. Kryengritja e parë antikomuniste në Shqipëri dhe Evropën juglindore. Kryengritje që nisi në rrethin e Shkodrës dhe bashkoi burra të nderuar të shumë familjeve shkodrane. Qëllimi i kësaj kryengritje ishte bashkimi kundër një regjimi komunist që po instalohej në Shqipëri. Kjo ishte mënyra për t'i thënë jo, një regjimi që vetëm po burgoste, internonte e pushkatonte. Pavarësisht shtypjes së saj, kjo kryengritje i dha një mësim të mirë klikës politike të asaj kohe dhe është një nga ngjarjet më të rëndësishme gjeopolitike të historisë së kombit tonë. Lavdi e respekt për të gjithë kryengritësit e për frymën revolucionare që kjo kryengritje solli në mbar Shqipërinë. Sot ndërsa flas, më vjen jashtëzakonisht keq që ne dhe fëmijët tanë po përjetojmë një komunizëm të dytë, të rinovuar. Pikërisht nga bijtë e këtyre etërve që vranë e internuan cindra mira shqiptar. Më vjen keq që pjesa më aktive e shoqërisë zgjell të largohet nga Shqipëria, jo si zgjidhja më e shpejt, por një jetë më të mirë. Unë mendoj që largimi nuk është zgjidhje. Unë juftoj të gjithëve të jemi më të bashkuar se kurrë. Do ju lutesha që edhe një herë të bashkohemi dhe të sjellim ndryshimin e madh për Shqipërinë. Ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. Partia Demokratike është e vetmja forcë politike që ka dëshirën dhe mundësinë për ta realizuar këtë ëndër shumë vjeçare që secili prej nesh e ka. Jam bindur që vetëm të bashkuar do t'ja dalim. Faleminderit. Ju duket që mora fjallën. Jam një ndër të partë në Shqipëri që u kryqëzova për demokraci shqiptare. Dhe në këtë mosh nuk pushoj për demokracinë e vërtet. Kamaleon të kuq u shëndrune mirisht edhe në demokrat. Nuk kam punë me Edi Ramën e Partinë Socialiste, se janë në vendin e vetë, e na jenë në opozit me ta. Nuk du të zgjatëm për historinë e herojnëve të Postribës, se dhe fëmija sot ndjep që janë e njef këtë histori vallështore, e njef sakrificën e tyne, e njef se deshten një popull dhe një Shqipëni pa hile e pa komunizëm, por mjerisht u thyne, por nuk u përkullën. Dhe na, ta shikimtar të atyne, duhet t'i rrim besnik këti lapidarit mrapa. Kena shumë bërgjë në tyne, e shumë e fështirë që të realizoj mandrën e tyne me pastërti. Se pastërtia është hapi pari demokracisë për popullën e vujtën shqiptarë. Ju falem nërës, i kërkoj të falën njerëzve mrapa, por si maj vjetëri, në vujtje e në mosh, më takohet e me i thonë dy fjallë. E ju falem njerëz. Të nderuar zonja Zotrinj, nderuar kryetare e bashkisë, nderuar zoti Alibej, deputet të Partisë Demokratike, të dashur, të përndjekur politik antikomunist të Postribës, të Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë. Ne jemi sot si çdo vit për të përkujtuar, për të mos haruar ngjarjen më të rëndësishme, ngjarjen e parë të revoltës të qendresës tonë antikomuniste. Një kryengrytje e vërtet e larë me gjakun e paraardhësve tanë dhe e vuajtur për 50 vjet, për 45 vjet nga pasardhësit e tyre në kampe, burgje, internime, në pushkatime. Një kalvar i tërë i një rezistence që nisi këtu dhe përfundoi zyrtarisht në vitin 1910, po një luftë
që ende vazhdon edhe sot e kësaj dite. Ne jemi krenar për ato që bën të parët tanë, për sakrificën e tyre sublime, për jetët e dhëna, për burgjet e gjata, për internimet, për persekutimet. Por ne jemi sot në një situatë disi të vështirë. Ne, trashëgimtarët e të përndjekur e politikë antikomunistët shqiptarë, nuk jemi si trashëgimtarët e tjerë. Ne jemi amaneti. Amaneti i këtyre burrave që u vranë për lirin tonë kombëtare dhe shoqërore, nuk është vënë ende në vend. Ne, unë personalisht dhe tjerë, nuk ndjehem mirë, ndjehem i turpruar, që nuk kam vënë dot të vënd amanetin e këtyre burrave. Fakti që sot shteti shqiptar drejtohet nga persekutorët, nga ata që vranë, që persekutuan, që shtypën kryengritjen e postripës. Kryetari i parlamentit është Gramoz Ruçi. Në qeveri, në parlament, në gjyqësor, në gjithçka që drejton shtetin shqiptar, janë o persekutorët tanë, ose pinjollët atyre të papenduar. Ne jemi sot në një situatë shumë kritike. Antikomunizmi nuk është histori. Antikomunizmi është aktualitet. Kur presidenti i Shtetit Bashkuara Donald Trump thotë se Amerika nuk do tjetë kur komuniste dhe socialiste, mendo se sa duhet tjetë ullërima jonë, klithma jonë këtu, kur kemi me mira viktima të shkaktuar në komunizmi. Pra ndaj sot na ki vënd i shenjtë, ka ki vënd i shenjtë i lirisë dhe i demokracisë shqiptare. Ju bëj thirrje antikomunistëve dhe gjithë shqiptarve të angazhohen në luftën kundër diktaturës që po rikthehet, po vendoset me shpejtësi maramëndse. Sa të mos jetë vonë, na kanë ngelur vetëm të ngrënë skuadrat e pushkatimit për të na vrarë, se gjithçka tjetër e kanë bërë. E kanë masakruar të popull, e vjedhin çdo ditë, shkelin liritë dhe drejtat e njeriut, nuk ka zgjedhje të lira, nuk ka fjalë të lirë, pra ne praktikisht jemi në diktaturë. Sot thirrja ime nuk është një thirrje elektorale, as një thirrje politike, është thirrja e gjakut të vrarëve të kongritjes postribës dhe të gjithë të pushkatuar e të vdekur në burgje, të sakrifikuar për lirinë demokracinë në Shqipëri. Është thirrje gjaku dhe si e tillë duhet jetë përgjigje jonë. Përgjigje ndaj komunistëve, nga neokomunistëve. Mos pranoni asnjë persekutor apo pinjoll të tyre si alternativë politike elektorale, me çdo flamuri që të na paraqitet ai. Se kemi parë në vite që edhe me flamurin tonë na kanë dalë ata. Ne jemi sot në një proces elektoral. Zgjedhjet janë afër. Disa muaj dhe vinë. Të gjithë njerëzit tanë duhet të angazhohen, qoftë si përfaqësim politik, qoftë në votime, qoftë në angazhim në fuqat elektorale. Komunistët janë tek porta. Janë si në 45 në portat e postribës, të Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë. Presin vetëm të shkrejnë armët si atëre për të vrarë njerëzit tanë. Zonja dhe zotrinj, si që ta kryetari bashkisë, kemi shumë për të thënë, por koha nuk është e tillë. Në fund të fjalës time, dua të shpreh nderimet e thella për njerëzit tanë që u sakrifikuan në kryengritjen e postribës, për ata që luftuan për lirinë demokracinë, por edhe për pasardhësit e tyre brez pas brezi. Nderim në jetë të jetëve martirëve antikomunistë të postribës, të Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë. Zoti e bekoft Shkodrën, Zoti e bekoft Shqipërinë. Po shkamaleon të kudo që tjetë futën në partitë e nërshme. Zonja dhe zotni, në përfundim të fjalimeve përshëndetëse, unë dua të ftoj të gjithë ju që të nderojmë kujtimin e heronjve të kryengritjes së parë antikomuniste shqiptare këtu në Postrip, në monumentin e ngritur për t'i kujtuar dhe për t'i nderuar ata.